Më fal. Domethënë, përgjegjësi për jetën, karrierën, cila do qoftë. Po bëhemi pak sa edhe melankolik në këtë pjesë. Edhe pse Dafina na është duk me surprizën, nuk e di çka ka me na sjell, po besoj se gjithmonë Dafina na sjell diçka të mirë. Po, kushte? Besoj që po. Faleminderit edhe më fal. Faleminderit vetes edhe më fal vetes. Se gjatë rrugës që e kom ndjek ondrën, për ime ka pos vështërsi, edhe nashta ka pos naj moment kur kom dosht mu dorzu edhe e kom gjetë opet forcën për me vazhdu. Do më thonë, e falenderoj veten që të aspekt që nuk jam nalë edhe s'jam dorzu. Po e dyta që i thëm fal vetes është që ja kum nis me punu shumë i ri edhe nuk e kom shiju fort fëminin tem si krejt fëmijët normal të gjeneratës tem. Edhe i thëm fal që kur nuk e ke njoh veten si fëmijët.